Polonia mbajti paradën e saj më të madhe ushtarake që nga lufta e ftohtë në një ngjarje që shënoi fitoren mbi forcat sovjetike në vitin 1920 dhe shfaqi armatimin më të avancuar të vendit, ndërsa lufta në Ukrainën fqinje po vazhdon prej më shumë se një viti. Parada e ditës së forcave të armatosura shënoi 103 vjetorin e fitores së Polonisë ndaj ushtrisë së kuqe të Bashkimit Sovjetik në betejën e Varshavës në vitin 1920, gjatë së cilës trupat polake mundën forcat bolshevike që përparonin në Europë. Pushtimi plot rus i Ukrainës e ka bërë rritjen e forcave të armatosura polake një prioritet për nacionalistët në pushtet. Mbrojtja e kufirit ton lindor, kufirit të Bashkimit Evropian dhe NATO-s, është sot një element kyç i interesit shtetëror të Polonisë, deklaroi presidenti i Polonisë Andrzej Duda gjatë fjalimit të tij. Turmat duke valvitur flamujt kombëtar, bardhë dhe kuq u mblodhen në temperatura përvoluese për të parë nga afër tanket Abrams të prodhuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sistemet e artillerisë lëvizshme HIMARS dhe sistemet e raketave Patriot duke parakaluar nëpër rrugët e kryeqytetit. Gjithashtu e ekspozuan avionet ushtarak F16 dhe avion ushtarak të Koresë së Jugut FA-50. Rreth 2000 trupa nga Polonia dhe vendet të ndryshme të NATO-s morën pjesë në paradë, si dhe 200 automjete ushtarake dhe pajisje të tjera, duke përfshirë 100 avion. Ushtria e Polonisë ka më shumë se 175.000 trupa, një rritje nga rreth 100.000 8 vjet më parë. Buxheti i mbrojtjes së Polonisë këtë vit do të jetë një rekord prej 34 miliard dollarësh, ose rreth 4% e prodhimit të brendshëm bruto, përqindja më e lartë brenda aleancës veriatlantike. Qëllimi i këtij modernizimi të madh është pajisja e forcave të armatosura të Polonisë dhe krijimi i një sistemi të tillë mbrojtjeje që askush të mos guxojë të na sulmojë, që ushtarët polak të mos kenë nevojë të luftojnë kurrë, deklaroi presidenti Duda.